Ministri Brendshëm Tauland Balla zhvilloi një takim me drejtues dhe forcave operacionale të policisë së Vlorës, që morën pjesë në dy aksionet e fundit që u zhvilluan në këtë qytet, ku godit një rast i armbajtjes pa leje dhe minave me telekomand. Operacionin e kryer me shumë sukses. Ministri vlerësoi punën e efektive, ndërsa theksoi se për operacionet të këtij niveli vështirësie do të ketë gjithmonë shpërblim financiar. Ai kërkoi gjithashtu angazhim të lartë nga ana e të gjithë strukturave në luftën kundër krimit.